Ditën e fundit të vizitës këtu në Tiranë ndodhemi në instalacionin Bunkeri. Një instalacion që kujton të kaluarën e Shqipërisë komuniste për 45 vjet të vend në Shqipëri, pra u përshkatuan aprafërsisht rreth 6000 veta. 6000 veta të cilët ishin kundërshtar të atij regjimi, por regjimi i konsideroi si armiq të Shqipërisë këtë. Në këtë instalacion përfaqësohet pra ajo vujtja 45 vjeçare, persekutimi komunist, burgjet, pushkatimet dhe internimet. Por për paradoks të kësaj, për bati instalacioni, ndodhet edhe ish komiteti qendror. Ndodhet vendi ku diktatori Enver Hoxha jetonte në këtë godinë, e cila është përballë këtij instalacioni i vendosur këto vitet e fundit. Ktu kemi edhe kryetarin e shoqatës së ishte përndjekurve politik, shoqata antikomuniste e të përndjekurve politik këtu në Tiranë, zotin Nebil Çika, me të cilin do të zhvillojmë edhe një intervistë. Më thuaj. Zoti Çika, na shpjegoni pak për televizionin ton lidhur me këto portrete që keni vendosur këtu, shpërfaqësojnë këta dhe në përgjithësi emrat e disave të tyre dhe çfarë kujtojnë nga kaluara e tyre ish komuniste. Po qirë të falenderoj ju dhe televizionin tuaj për të vizita dhe për të intervistë që po bëjmë. Këtu jemi në zyrën selin qendrore të shoqatës antikomuniste të përndjekur politikë të Shqipërisë. Është vendosur këtu që nga viti 1994, është simbolike për shkak se këtu është ish ndërtesa e Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, atje ku gatuaj e gjitha ajo katastrofe, e gjitha ajo përndjekje politike, e gjitha ajo luftë të tmerrshme klasave që u bë popullit dhe kombit shqiptar për 45 vjet. Kjo është një po themi ekspoze simbolike e një pjese të pushkatuarve politik të Shqipërisë. Është era dhe që nga qendresët, martirët e qendresës antikomuniste, ne përpiqemi në mënyrë të vazhdueshme që të përqendrohemi te qendresa, jo te vuajtja, pasi ata ishin qendrestar antikomunist, pra ishin antikomunist, kundërshtuan regjimin dhe diktaturën komuniste dhe për këtë arsye u persekutuan, u vran, u burgosën, u internuan e tjera forma të persekutimit, një pjesë u aratisën nga Shqipëria. Janë ta pjesë e elitës tonë kombëtare, pjesa më e madhe e cilëve ishin nacionalist, ballist apo zogist, po dhe një pjesë tjetër ishte e intelektual të pavarur, po të gjithë i bashkonte një gjë, antikomunizmi. Thash janë elita kombëtare, të shkolluar kryesisht në Perëndim, janë të gjitha figurat tona kryesore. A mund përmendni disa emra? Po, emra të veçanta, nuk mund t'i quajmë, por disa nga emrat. E kam të vështirë t'i ndaj pasi janë të gjithë të jashtëzakonshëm. Vetë kuptohet. Të gjithë dhe nuk janë vetëm ta, këta janë vetëm një pjesë, po përpiqemi të bëjmë edhe disa stenda të tjera të tilla aq sa kemi mundësi këtu. Por këtu renditja në fakt është bërë sipas alfabetit. Ke po themi Muzaffer Pipën po shoh këtu, po Bartin Samajn, Musine Kokalari, ka dhe tjerë, jo, femra të tjera, Mustafa Kruja, Sabiha Kasimati, edhe të tjerë, por nuk i ndaj dot se ndaj të njëjtin, ndaj të njëjtin vlerësim për gjitha, pavarësisht po themi aktivitetet që ata mund të kenë pasur, kryesisht para se të pushkatoheshin edhe ose para se të burgoseshin, po kemi edhe qendrestar të burgjeve që kanë bërë disa vite burg në Osman Kazazi është njëri që është edhe kryetari i parë i shoqatës tonë, cilin i kemi edhe këtu të vendosur, edhe të tjerë qendrestar e kam të vështirë dhe nuk duan në fakt që t'i ndaj për shkak se respekti që ne kemi edhe për ulja që ne kemi për ta është e njëjtë për gjithë, jo vetëm për ta që janë këtu, por për mijëra të tjerë janë rreth 10000 të pushkatuar dhe të zhdukur nga regjimi komunist. Është qendra e shoqatës antikomuniste të përndjekurve politik këtu në Tiranë dhe zyra e saj këtu ku është kryetari Nebil Çika. Po zhvillojmë edhe një intervistë ose një bisedë do ta quaja këtë për shoqatën, aktivitetin e saj dhe veprimtarinë e saj gjatë kësaj periudhe, si dhe për problemet edhe shqetësimet e kësaj shoqate që kanë gjatë këtij aktiviteti. Pra, jemi në zyrën e shoqatës antikomuniste të përndjekurve politik në Tiranë
me kryetarin Nebil Çika. Zoti Çika, mirë se erdhët në televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alp TV USA. Ju mirë se erdhët në selin e shoqatës antikomuniste të mrekur politik, jo vetëm si gazetar i njohur i shquar, po edhe si pjesë integrale e kësaj shoqatës, për shkak të persekutimit të qendresës tuaj familjare, po edhe të aktivitetit tuaj personal, të cilën gjyq rastin e emër të përndjekur e politikë antikomunistë Shqipërisë, të falenderoj ju personalisht për punën si gazetar dhe si aktivist, po edhe televizionin e Shqiptarëve të Amerikës, që jo vetëm në këtë rast, po dhe në raste tjera, ka qenë pranë të përndjekur e politikë antikomunistë në linjën tonë, në behalle tona, me probleme tona. Qika, si që efekson dhe në fillim, ju keni një aktivitet të dëndur lidhur me qështin e të persekutuara dhe të përndjekurve politikë, se shoqata ju e mbron këto të drejta, dhe vënë pa vojtjen dhe persekutimin e tyre komunist për 25 vjet. Cila është situata dhe cila janë problemet edhe hallet e sot të kësaj shoqate dhe të vetë të përgosurve dhe të persekutuarve, ishtë për politikë? Shoqata antikomuniste të plekve politikë Shqipëris është shoqata me madhe, do të thoshja për shkak të aktivitetit, aktualisht shoqata e vetme që funksionon në Shqipëri. Ne jemi një organizatë e shtrirë në të gjithë Shqipërinë, kemi 60 degë në të gjitha bashkitë të Shqipërisë, kemi këshillë kombëtar, kemi kryesinë dhe kemi aktivitete të vazhdueshme, kemi një sali qendrore në Tiranë dhe sali në shumicën e bashkive të Shqipërisë, me përjashtime të vogla të bashkive të reja, cilat jemi duke i ndërtuar salit. Aktiviteti jonë është i gjerë, unë kam afro 2 vit, si kam mushur 2 vite në krye të shoqatës, pati një ndryshim, po themi brezash, në drejtimin e shoqatës të përndjekurve politik, me vullnetin e gjithë përndjekurve politik. Ka një brez të ri cili është më aktiv, më i aftë fizikisht, do të thoshe, edhe më i shkolluar, më i aftë intelektualisht, për të përballur me pjesën e persekutorëve tanë dhe për të zgjidhur problemet e të përndjekurve politik. Një që përpjekje të doshja titanike, është një indian, një betejë të Davidit me Goliatin. Ne jemi shumë si numur, por jemi të dobët, po themi, në integrimin tonë në shoqëri, kryesisht në anën ekonomike. Për këtë do të pyesja edhe më tepër, çfarë është bërë për integrimin në shoqërinë shqiptare sot dhe sa jeni të përballuar me qeverinë dhe me ligjet e këtij shteti? Po para se doja të atje, ajo që ne munduam të bëjmë me ardhjën e ekipit të ri, kuptohet, është një punë, po shkonte drejt shuarjes, ishte kthyer në një shoqatë e njerëzve nevojë, ndërkohë që është një organizatë politike edhe e regjistruar në gjykatë së tyre. Dhe ne me stafin e ri, thash kryesisht janë dhe mua mbet qefi që në shumë deg janë djemë të rinj 30 vjeçar apo 35 vjeçar që janë drejtues shoqatës. Fëmijët e ishte përsëritur dhe një pjesë kanë lindur, një pjesë e madhe jona ka lindur në internime, kanë qenë edhe vetë, e kanë përjetuar vetë. Edhe kjo fryma e re e ka sjell një dimension të ri të shoqatës. Një nga objektivat kryesore tonat ka qenë dhe mbetet përfaqësimi jon politik. Ne mendojmë që arsyeja më e madhe që problemet tona nuk janë zgjidhur në këto pothuaj 27 vjet, 28 vjet demokraci shqiptare, ka qenë mungesa e përfaqësimit politik të burgosur politik. Nuk është se s'ka pasur të burgosur politik apo të përndjekur politik në parlament dhe në qeveri, por ka pasur një handikap. Ata i kanë zgjedhur partit politike, qoftë edhe Partia Demokratike, cili ne kemi mbështet me gjithë forcat tona, në statistikat tona edhe 70%, më shumë se 70% të antarësisë Partisë Demokratike, të thjesht, janë të përndjekur politik, dhe këtë e kemi me regjistrim, me dokumente, gjë që e di edhe Partia Demokratike, por në kryet të punëve, ose në kryet saj, fatkeqësisht numri jonë, numri i të përndjekurve politik nuk ka shkuar në raport me atë mbështetje që ne i kemi dhënë dhe me atë bazën jo vetëm politike të partisë, po dhe elektorale të përndjekurve politik. Ky ka qenë qëllimi jonë kryesor dhe vazhdon të jetë të bindur, ekipi i ri është i bindur që nëse ne nuk do të kemi përfaqësimin ton politik, nëse vajzat dhe djemt ton nuk do të jenë në parlament, nuk do të jenë në qeveri, nuk do të jenë gjyqësor, nuk do të jenë në të gjithë strukturën e shtetit shqiptar, hallet tona nuk kanë për të zgjedhur, pse shumë nga pjesa tjetër e popullsisë. Po si do të arrini këtë?
shumë nga pjesa tjetër e persekutorët dhe po dhe pjesa në mine nuk e din deri ku ka shkuar dhe për shkak të asaj, për shkak të mungesës së informacionit, po edhe ku nuk e ke heq vetë në shpinë, është pak e vështirë ta besosh atë që ka ndodhur në Shqipëri, edhe pse mund ta kesh pas parasysh, mund ta kesh pas komshiu jot apo ai në lagje apo ai në fshat apo ai në qytet. E bëjmë përpjekje nga protestike që të bindim së pari opinionin publik. Besoj që kemi arritur në një fazë që shumë njerëz edhe nga pjesa e ndërmjetëve e pranojnë krimin komunist, një pjesë edhe e dënojnë. Ne po përpiqemi që shteti ta dënojë. Tu ka probleme të mëdha për shkaqe ideologjike nga qeveria dhe nga struktura të tjera shtetit. Dhe thash që kemi ky është synimi jon i përfaqësimit politik. Kryes me këtë përfaqësim ne e kërkojmë nga ato forca që ne mbështesim. Nuk mund ta kërkojmë ne nga persekutorët tanë ose nga partitë e majta. Me Partinë Demokratike, partia më e madhe të pak në djathë zyrtare në Shqipëri, që të realizojmë një lloj përfaqësimi jo vetëm në burime njerëzore, radhë parë në ideologji, i kemi kërkuar të shtyhet ideologjikisht djathas për të ardhur në linjë me linjën tonë ideologjike, me atë linjë për cilën u përndoqëm ne, u përndoqën të partan, ju pat atje që u pushkatuan, janë vrarë njerëz për antikomunizmin, për demokracinë dhe për lirinë. Ai presioni apo kërkesa që ne i bëjmë në mënyrë të vazhdueshme, un kam bizatuar me kryetarin e Partisë Demokratike dhe me drejtues të tjerë të Partisë Demokratike, si ne jemi në kontakt të vazhdueshëm, po edhe me partitë tjera djatha, që të përfaqësojnë së pari interesat tona në filozofi dhe në program. Ka një problem shumë të madh ose ka pas problem shumë të madh në lëmin ideologjik edhe në program. Kemë marrë premtime që kjo punë do të rregullohet, por kjo punë nuk mund të bëhet më t'i lihet rastësisht ose gentleman në biseda gentleman, siç është bërë deri tani. Ka pas një zhvillim shumë të madh, si un dua ta theksoj në vitin 1992, kur shoqata drejtoi një nga personalitetet e shquara të burgosëve politik, zoti Osman Kazazi, Indieri Osman Kazazi, që nuk është më një burgos i vjetër politik, një politikan i vjetër, i cili e nisi politikën që në luftën e dytë botërore, ishte kryetari i Rinisë së Ballit Kombëtar, i qartë politikisht. Ai e dinte çka kërkonte nga qeveria e atëhershme demokratike dhe i vetmi që ka bërë një marrëveshje të shkruar me qeverinë Meksit asaj kohe, e cila realizoi ato arritje, të vetmet arritje që kanë të burgosurit politik në këtë demokraci. Shkollimin, strehimin dhe një lloj punësimi apo dhe një lloj aksesi në privatizim. Pas asaj gjithçka u shua, u ula rastësisht dhe pas hapi, sidomos në qeverisjet e majta të projektet politik posuaj i humbën gjitha drejtat dhe aktualisht janë në një nivel të pakonsiderueshëm. Thash që ne nuk kemi punë, qeverinë aktuale e konsiderojmë si qeveritë persekutorëve, janë djemë të persekutorëve, në kryet parlamentit numri 2 i qeverisë i shqiptarish Gramoz Ruçi, një njeri që ne kemi akuzuar publikisht për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid, pra nuk mund t'i kërkojmë vrasit. Ne vazhdojmë t'ja kërkojmë, por nuk presim, ja kërkojmë zyrtarisht parlamentit, por nuk presim që vrasit të na kthehet të mbrojt të drejta tona. Në këtë thash jemi fokusuar tek Partia Demokratike. Aktualisht, ka më shumë se një muaj që shoqata antikomuniste të përndjekur politik ka përgatitur një memorandum mirë kuptimi me 8 pika të qarta, e cila është në zyrën e kryetarit të Partisë Demokratike, është një draft marrëveshje i ngjashëm me atë që Osman Kazazi bëri në vitin 1992 me qeverin Meksi, të cilëm ne këmbgulim që të firmoset. Një marrëveshje e cila do të firmoset publikisht, zyrtarisht. Kur mendoni se do të firmoset? Ajo ne kemi në zyrën e kryetarit, presim përgjigjen e tij. Marrëdhënia jonë me Partinë Demokratike do të varet kryesisht nga përgjigjja që do japi këtyre kërkesave tona legjitime, shumë të drejta, minimale, jo maksimale, të realizueshme, që ne i kemi bërë Partisë Demokratike. Kam pas premtimin ose në kontaktet që ne kemi me drejtues të Partisë Demokratike që do të realizohet. Është në dorën e tyre tani, ne hapin tonë kemi bërë. Shpresojmë shumë që ta arrim dhe thash që nëse nuk realizojmë dot një marrëveshje të shkuar, marrëdhënia jonë me politikën dhe me atë politikën e shtetit do të jetë sërish rastësisht, ata do të bëjnë atë që do të shohin ata ose atë që do të mundën apo atë që nuk do të dëshirojnë me ne. Nëse ne realizojmë një marrëdhënie, një marrëveshje të shkruar, publike dhe zyrtare,
Besoj që nesër kemi të drejtën që të kërkojmë llogari dhe të reagojmë me të gjitha mjetet për plotësimin e kërkesave në një draft marrëveshje, në një marrëveshje të arritur me vullnet të lirë nga të dyja palët. Besoj që nuk ka asnjë arsye Partia Demokratike të refuzoj një marrëveshje të 75% të mbështetjes saj, të anëtarëve të saj dhe të mbështetjes së saj. Ishte kjo pra një panoramë që bëre për aktualitetin dhe situatën e shoqatës. Ky vetëm aspekti politik po thënë. Politika e saj dhe marrëdhëniet ndërmjet shoqatës dhe partive të ndryshme dhe Partisë Demokratike. Po cila është situata dhe gjendja vetë shoqatës me organizatat, se këtu funksionojnë disa shoqata dhe disa organizata të përsekutuara politik. Ju jeni në krye të atyre, por ka dhe në ndegët e saj, ose mund t'i quajmë edhe si filiale të shoqatës. Shiko, ne, si veproni me njëri tjetrin, sa jeni të organizuar me njëri tjetrin, juve? Ne si organizat, pjesa e onë, me ndegët tona jemi shumë të organizuar. Funksionojmë, thash, mund të them që është e vetëm organizat politike në Shqipëri, që bënë zgjedhja të lira dhe të ndërshme. Pra kryetarët tanë ose degët tona në dyë zgjidhen me votë të fshehtë edhe ne forumet drejtuese këshilli kombëtar me votë të fshehtë me proces të monitoruar mund të them që edhe nga partitë politike nuk ka besoj organizatë që bën zgjedhje si organizata jonë. Çdo 4 vjet ndrohen të gjitha forumet drejtuese të atje kryetari ka të drejtë 2 mandate është përcaktuar në statut dhe këto përgjithsisht janë respektuar nga atë thash jemi atje. Por nëse e keni fjalën për shoqata të tjera, unë nuk shoh që të ketë efektivisht shoqata të tjera. Ka njerëz që dalin flasin emër të një grupi politik, por unë nuk di të kenë një zyrë në Tiranë siç jemi ne apo në rrethe të kenë një organizim, pra një kryesi apo një këshill kombëtar të bëjnë zgjedhje siç bëjmë ne në atë. Ka një abuzim shumë të madh me çështjen e të burgosur politik. Njerëz të veçantë kanë regjistruar, është shumë e thjeshtë në Shqipëri të regjistrosh një shoqat. Shkon, regjistron një shoqat me pak firma, quhet OJF, ta miraton gjykata dhe del flet në emër të përjekur politika, po për çdo çështje tjetër, për çdo atje. Unë nuk di që të kem një domethënë të kemi një partner apo një si motor shoqat që të jetë organizuar. Kam parë individ që dalin flasin emër të prekurve politik, kanë nga një vullë në qorape apo në xhep, firmosin, bëjnë, por nuk besoj se kanë aktivitet, kanë njerëz, edhe kanë synime të njëjta me shoqatën tonë. Sa jeni komunikues me shoqatat si motra nga vendet të ndryshme të vendet e ishkomuniste, edhe sa keni pasur ndihmën e tyre, ose sa keni ndihmuar ju ata lidhur me zbardhjen e këtyre? Shumë e drejtë pyetja juaj, ne jemi e vetmi organizatë në Shqipëri, e të prekurve politikë, thash, prandaj vim tek ajo pyetja më parë, që jemi antarë të Interasos. Interaso është shoqata ndërkombëtare e viktimave të komunizmit, edhe e të burgosurve politikë, kryesisht e Evropës, po emri është ndërkombëtare. Ne jemi antarë të saj që nga vitin 1994 që është themeluar Interasos, marrim pjesë çdo vit në kongresin që ata bëjnë. Vitin e kaluar unë isha në Rumani, në Brasov të Rumanisë, ku zhua si vjet do të jemi duke organizuar kongresin e radhës që besoj që do të jetë në Bruksel, në selinë e Bashkimit Evropian. Kemi marrëdhënie shumë mira. Ata sigurisht janë më të organizuar se ne edhe më të fuqishëm për shkak se shtetet, nëse vim po themi Hungaria, Polonia, Gjermania, Rumania, Estonia, Lituania, shtetet, qeveritë tyre, klasat politike janë shumë të përgjegjshme, janë shumë antikomuniste në aty dhe ndihma që ata ju kanë dhënë të përgjegjshme politik ka qenë shumë e madhe. E para kjo, e dyta, përndjekja e tyre politike, pavarësisht që kemi qenë të njëjtit sistem politik, nuk mund të krahasohet me përndjekjen politike të Shqipërisë dhe ata shumë herë befasohen kur ne ju flasim për krimet që kanë ndodhur në Shqipëri. Megjithatë, mbështetja e tyre ka qenë e madhe, vjet ata e vlerësuan shumë përfaqësimin tonë politik për herë të parë, ne patëm një përfaqësim të jashtëzakonshëm politik. Realizuam në fund të kongresit ne bëjmë një rezolutë që i drejtohet Bashkimit Evropian edhe vendeve organizatave të tjera ndërkombëtare, OKB-s edhe të tjera organizata të drejtave dhe lirive të njerëzit, me shumë rëndësi ajo rezolutë u fut një paragraf për Shqipërinë, por unë këm gula që të bëhet një rezolutë e veçantë për Shqipërinë. Dhe për herë të parë ndodhi, ne bëmë një rezolutë ku kërkuam vendeve të Bashkimit Evropian dhe vendeve anëtare të NATO-s që të mos mbështesin qeverinë e Tiranës, edhe duke i paraqitur ato që janë djemët e përsekutorëve, që është kryetar parlamenti, ministri i fundit i brendshëm komunist dhe gjëra të tjera për natyrën agresive
në atyren anë miqësore të kësaj qeverie kundër të përmjekurve politikë në linjë ideologjike, politike, shpeshherë edhe fizike, me të përmjekurit politikë, pra me armiqët e babalarëve tyre kanë të njëjtën sjellje këta duke i konsideruar si armiq. Për të tuar të duat të bije vetëm një fakt, dhe sot, 90% e njerëzve që arrestohen në protestat e opozitës, sot janë të përmjekurit politikë. Dhe nuk mund tjetër asi. Ta veprojnë me linjat, me listat e sigurimit të shtetit. Po, pse veprojnë kështu minon, për të bërë presion? Po, pastojnë të njëjtën linjë, ata e din që, ata e din kush janë armiqtë e tyre, realisht. Dhe godasin tek, po ta marrësh në një... Kundërshtarët e tyre, jo armiqtë. Kundërshtarët, po themi, po ata në logikën e tyre ne jemi armiqtë. Ne konsiderojmë vetëm kundërshtarë, ata thonë dhe sot armiku i popullit. Ju e dini që na kanë konsideruar armiq për 45 vjet dhe kështu vazhdoi. Kur them armiq, flas me gjuhën e tyre. Në studimet që kemi bërë ne, po thuaj të gjitha viktimat edhe pas vendosjes demokracisë, që nga 2 prillit deri tani, shumica e viktimave të përplasjes politike në Shqipëri të majtës së djathtës janë nga të përmjekurit politik. Po themi 2 prillit, po vim në 97-ën, shumica e viktimave ishin të përmjekurit politik, vim në 14 shtator, dy të vrarë këtu përveç Azemit, një vra, dy të tjerë të vrarë para kryeministrisë, të dy të përmjekurit politik, pra kemi atje dhe arrestimet e vazhdueshme sa herë që PD-ja ka qenë në opozit. Kanë synuar njerëz të të prej, unë nuk mendoj se është asi. Ata i zgjedhin shënjestrat, ose është edhe tjetra i thashu, shumica e njerëzve që dali në protesta kundër qeverive komuniste në Shqipëri, pra masivisht janë pjesë të përndjekur politik. Aktualisht ne kemi me dhjetra të përndjekur politik të arrestuar për shkak të pjesëmarrjes në protestat opozitës. Thash që të vim të organizatë ndërkombëtare, ato kanë qenë shumë afër, ne jo vetëm ato, edhe me të tjera organizata, unë dua të theksoj në mënyrë të veçantë për krahjen që Konrad Adenauer, Fondacioni Gjerman Konrad Adenauer, i ka dhënë shoqatës, vetëm shoqatës, çështje së të përndjekurve politikë në Shqipëri. Ne e kemi ndjerë shumë afër për çdo lloj për krahjen politike të tyre kryesisht, por ata kanë marrë pjesë në çdo aktivitet tonin të përkujtimit të viktimave, po edhe të protestave, edhe të revolta. Dua t'ju kujtoj se më doli nga mendja që ne jemi e vetmja shoqat që në kur u zgjodh Gramoz Luçi, kryetar parlamenti, organizuam një protest para parlamentit të Shqipërisë. Me që ra fjala për shoqja dhe asnjë nga këto pseudo shoqata, apo nuk ju përgjigj thirrjes tonë për të qenë atje dhe në fund ju bashkua kur doli nga parlamenti Partia Demokratike, po gjithsesi të vetmit të protestuam. Ishim ne, duke i thënë botës dhe opinionit publik shqiptar që ka ca njerëz në këtë Shqipëri, ka pasur historikisht jemi ne të përmjekurit politik, që nuk kemi qenë dhe nuk do të jemi dakord me diktaturat edhe diktatorët nga do edhe si do që të vinë ata. Zoti Qika, kemi një dëkuri që ka ndodhur kote fundit në Shqipëri, nëse ju e keni prejtur. Parlamenti shqiptar e nisi me unistizimin e Shqipërisë dhe hapjen e dosjeve. Kjo pastaj u transferua ose u kaloi në një formë tjetër dhe ishte ajo e vetingut dhe stopimin ose stagnimin e fazës së parë që ishte hapja e dosjeve dhe dekomunistizimi i shoqërisë shqiptare. Pse ndodhi kjo dhe çfarë po bëhet për çelëbim? Për ne një nga problemet kryesore të stagnacionit të zgjatur apo të këtij tranzicionit të zgjatur post diktatorial, se nuk mund ta quaj demokratik në asnjë parametër të tij, është shkëputja e komunizmit ose dekomunistizimi. Po. Unë mendoj që qeveria aktuale ose majoranca aktuale është në konflikt të hapur interesi me dekomunistizimin. Po ti shohësh të gjithë drejtues të lartë të qeverisë dhe shtetit shqiptar ose janë pjesë e krimeve të komunizmit ose janë pinjoll, djemtë drejt për drejt, djemtë dhe vajza të drejtë për drejt. Të kemi kryeministrin që është djali i njërit që ka varur poetin e fundit në Evropën lindore, Avzinel. Ju e dini që vajza e Lami Gekbrifit është ministra e qeverisë. Ju e dini që mbesa e Beqir Ballukut është ministra e qeverisë. Po thapi, këta janë emra të njohur të autorëve të krimeve të komunizmit dhe të gjenocidit të Shqipërisë. Ishte ministri jashtëm. Ministri i brendshëm ishte një hetues i sigurimit të shtetit edhe një drejtues i lartë i Komitetit Qendror të Rinisë. Ministri i jashtëm ishte djali i një njeriu të dënuar vitin 94 për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid, Bushati. Pra, gjithë kupola, edhe vetë edhe më gjërë, po të themi, po ti shohësh mbiemrat e kupolës majorancës, sot janë të gjithë mbiemra të atyre që ne i konsiderojmë si përgjegjës për krime kundër njerëzimit dhe gjenocid për 45 vjet diktaturë. Pra, unë mendoj kjo është arsye kryesore, konflikti interesit
dhe mbi këtë luftë klasash, do më ka një zgjatim të luftës klasave, ose të mëndësisë, të teorisë dhe të praktikës luftë klasave, si mënyra e vetme që komunistët edhe neokomunistët dinë për të mbajtur pushtetin në Shqipëri. Undërpre pati një hapje të një institucion nën presionin e Bashkimit Evropian, gjithmonë në kushtet që Shqipëria duhet të plotësoj për hapjen e dosjeve të sigurimit të shtetit, është krijuar një institucion I cili po përpiqet, por është I kufizuar në veprimtarinë e tij, qoftë nga paratë, qoftë edhe nga ligji. Ne atëherë nuk isha unë kryetari I shoqatës, se zoti Simon Miraka, I cili sot është antar I këtij komisioni të hapjes dosjeve të sigurimit të shtetit, pra të publikimit, ne e kundërshtuam të ligj. Nuk ishim dakord me ligjin I cili ka një hile të madhe se e çon, po themi, hapjen e dosjeve tek pjesa më e fundit, te bazat e bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, një pjesë e cilëve janë bërë bashkëpunëtorë ose kanë hedhur një firmë në kushtet të tmerrshme të dhunës. Kemi pas raste të denoncuara publikisht që me tortura të tmerrshme apo në presion të madh, njerëz kryesisht nga stresa të një grupi politik kanë firmosur bashkëpunimin është kam një rast specifik të firit, po themi, kur një I burgosur politik, edhe e kam dhënë edhe intervistën e tij në televizionin, nuk pranonte që ishte agenti, po themi, i rusëve, një grup nafte, inxhinier, dhe në fund I sollën vajza, dy vajza atje, I thanë nëse sfirmose do t'i përdhunojmë. Dhe kjo është një rast ekstrem që njeriu për fëmijët dhe me të dalur denoncoi u tha shokëve unë kështu e firmosa për këtë arsye, por nuk ka. Dhe duhet bërë një ndarje, do të thosha se këta e çojnë vend të bashkëpunëtorëve. Ka disa lloj bashkëpunëtorësh, unë kam ndjek procesin me vendje të veçantë. Jemi të parët që kemi aplikuar, duhet ta theksoj këtë që si organizatë politike me ardhjen time ose të ekipit tonë të ri, ne kërkuam zbatimin e një neni të statutit, cili nuk ishte zbatuar më para, të shoqatës, që të gjithë drejtuesit, Këshilli Kombëtar dhe kryetarët e degëve në rrethe, do të sjellin në shoqat pastërtinë e figurës. Kush nuk e sjell, largohet automatikisht, humbet atje. Shumica I kanë sjellur, mua më bëhet qefi që edhe pa I ditur, domethënë ne kishim arritur të zgjidhim më të mirë në atje dhe jemi vetë organizatë që kemi bërë vetë pastrimin. Çdo organizatë politike në Shqipëri apo atje ka të drejtën që t'i kërkojë komisionit për drejtuesit apo për anëtarët e saj që t'i japi. Vetëm ne kemi bërë tash, presoj ta bëjnë edhe partitë politike. Por ku është hilja? Hilja është se këta e çojnë te bashkëpunëtorët. Dhe unë ju kam thënë dhe kam thënë, nuk mund të shkosh te bashkëpunëtorët pa marruar njërë punë me punëtorët. Se janë punëtorët e sigurimit të shtetit, ata ideologët, unë mendoj që duhet dënimi I krimeve të komunizmit duhet të fillojë nga organizata më terroriste që ka pas Shqipëria. Në një herë që ishte Partia e Punës së Shqipërisë, ose Partia Komuniste. Vendimet merreshin në organizata partie, në këtë komitet qendror, pastaj shkonin. Sigurimi ishte vegël e Partisë Punës për të mbajtur pushtetin, e kësaj bande terroriste. Shmangja e Partisë Punës nga hetimi për krimet e komunizmit apo atje është një hile shumë e madhe, atje duhet të fillojë pastaj të vazhdojë atje. Gjithsesi porim të sigurimit. Shkon gjithmonë te bashkëpunëtorët, por atje është shumë e thjeshtë që ti të ndash. Kur kanë bërë kartelat, ata kanë qenë shumë sinqertë se I kanë bërë për veten e vet, nuk I kanë bërë. Shkruan me dhunë vullnetar, pra me detyrim. Po. Unë mendoj që këta që janë me detyrim duhet të trajtohen ndryshe nga ata që janë vullnetar dhe duhet parë dëmi që ata kanë bërë. Por përgjithsisht këmbgul në hapjen e dosjeve se kjo dosje sigurimit po përdoren nga pushtetet e Shqipëri, janë përdorur nga kryeministra dhe gjithë ata që kanë akses mbi dosje e sigurimit të shtetit dhe po vazhdojnë të mbajnë një pjesë të popullsisë, të atje po e mbajnë në terror. Pra bashkëpunëtorët janë njerëz të vetëm që këtu vazhdojnë të jenë të shtypur për shkak të dosjeve, të cilët u përdorin çdo oficer sigurimi që ka dieni. Çdo kryetar I shërbimit sekret I në qendër apo në degë që ka njohuri mbi dosjet. Çdo kryeminist apo president që I kërkon shërbimit sekret vjen dosjen dhe nuk ja japin. Ka një fenomen tjetër tani që është ky është skandaloz fare. Unë e kam bërë publikisht këtu edhe I kam kërkuar edhe kryetares së autoritetit dosjes që ta rishikoj. Ata kanë një problem të madh me shërbimin sekret. Në qoftë se agentët e sigurimit të shtetit janë ende aktiv, pra vazhdojnë të punojnë për shërbimin aktual sekret, gjë që është e jashtëligjshme, është komplet e jashtëligjshme. Nuk I japin emrat, se I kemi në shërbim thotë dhe cënohet siguria kombëtare. Po një pjesë e madhe atyre vazhdojnë të jenë në shërbim dhe vazhdojnë të bëjnë dëm, se ata janë pjesë e krimit komunist. Pjesa tjetër që është, sidomos që na
prish punë ne ose na dëmton shumë, jo vetëm prekurit politik, po gjithë shoqërinë shqiptare, është atë ligji parashikon që ata që kanë marrë certifikat pasërtie, nga komisioni Mezini apo Bexhani, që ka qenë dy komisione për administratën shtetërore, të krijuar, nuk ka të drejtë të hapi dosjen. Edhe kur e gjen që ka qenë agent i sigurimit apo ka qenë punonjës, nuk ka drejtë të japi se ligji nuk e lejon. Unë para disa muaj pata një konferencë shtypi ose mora një përgjigje që unë ja kisha dërguar komisionit për deputetët e parlamentit të Shqipërisë. Pra i kërkova sa nga deputetët e parlamentit të Shqipërisë janë agentë sigurimi të shtetit. Më dha një pjesë të vogël, pjesën tjetër nuk më dha për shkak të vërtetimeve të pasërtisë që këta kishin marrë nga këta dy komisione në mënyrë të veçantë nga komisioni Bexhani. Unë me mjetet e mia, mjetet arrita të shoh dy dosje originale të sigurimit të shtetit dhe të paktën dy prej atyre që janë Gramoz Ruçi dhe Spartak Brau ishin pjesë e sigurimit të shtetit si agjenta dhe si oficera, pastaj si drejtues, po kishin filluar si spiuna në fillim, po të themi më edhe, dhe për shkak se komisioni Bexhani ju kishte dhënë këtyre vërtetim pasërtie, ata nuk mi dhanë se nuk e lejon ligji. Pra kjo, edhe pse i din që janë agjentë, që kanë kryer krime, nuk të japin për shkak të këtyre vërtetimeve që ka shpërdar politika për interesat saj në vite. Të dyja palët, duhet të thënë. Kjo është përdorur edhe nga PD-ja, gjatë kohës që komisioni Mezini dhe PS-ja. Gjithsesi, thash, është një çerek hapje e dosjeve, apo një mbyllje e dosjeve më shumë, një larje duarsh, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme, duhet të theksoj që bën autoriteti për hapje e dosjeve, që unë duhet ta falenderoj me aq pak personel dhe me ato vështirësi të mëdha që kanë, shiko, ka shumë në konflikt interesi. Drejtori i arkivit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, që duhet të japi dokumentat atyre, është gruaja e një oficeri të sigurimit të shtetit, Xhabit Çalës, i njohur për krime kundër. A mund të japi ajo kundër burrit dhe shokëve të tij? Pra ka një konflikt shumë të madh interesi në kemi edhe një pamje aty simbolike dhe është shumë në kontrast me vendosjen e dy godinave. Është ndërtesa e hapjes së dosjeve dhe në anën tjetër është garda e Republikës. Si e shpjegoni këtë? Nuk e di atje, besoj ata e shpjegojnë, se unë s'kam thënë, ata e shpjegojnë me sigurim që kanë dosjet atje. Unë nuk besoj se është vetëm ajo. Ata i kanë transferuar prapë në një godinë tjetër, e cila është prapë në një rrethim të ki shkollë e bashkuar, ku është Ministria e Mbrojtjes sot, po këta e shpegojnë nga që atje ka dokumentat të natyrës sekrete, duhet të jetë, nuk besoj, simbolika ju e ishte shumë e goditur, fakt, ashtu të sa vjen atje të shkonë mëndja, me të Burgosu, u dalin ushtarët prapë të rrethuar prapë atje, ka një loj presioni psikologjik mbi viktimat e krimeve të komunizmit, po gjithsesi këta e justifikojnë me këtë. Po unë besoj që nuk është problemi te simbolika. Problemi është te thelbi. Në thelb këta nuk duan t'i hapin dosjet i zbardhin krimet e komunizmit. Thash, krimet e komunizmit pa u hapur arkivat e Partisë Punës së Shqipërisë, organizatës më terroriste që ka pasur ndonjëherë në historinë e tij KIKOM, nuk besoj se zbardh. Duke filluar atje ka një konflikt të madh interesi me Partinë e Punës. Ti e di, ka të gjitha anët e nga tjera, po reagojnë në mënyrë të vazhdueshme duke bërë presion ndaj institucioneve, jo vetëm hapjes dosje, por edhe institucioni ju keni parë një debat që ka filluar kohët e fundit me Institutin për studimin e krimeve të komunizmit në Shqipëri, që drejtohet nga zoti Agron Tufa, ka një intifadë, do të thosh, ka një spartakiad, themun, për shkak kështu e quaj spartakiada e krimit komunist, për shkak të se kjo nisi nga Spartak Brau, një nga ata figurat më të zeza, nga ata spartanët e sigurimit të shtetit, edhe vazhdon tani në shkallë të gjerë nga njerëz të fusha e ndryshme, historian komunist, gazetar komunist, bejtegjin komunist, veteran apo kriminal komunist, në një fushat një revansh të papar për të kryqëzuar institutin edhe drejtorin e institutit, që lindi nga hiqi, instituti ka 6 vjetë që funksionon, ka botuar dokumenta dhe libra shumë të mirë. Besoj që Tufa është, unë kam derin se unë jam njeriu që e kam propozuar Tufën për të qenë drejtor dhe jam shumë i knaqur me punën e ti, do unë atëre kam qenë antar i bordit drejtësus, të bordit par drejtus të institutit, ne e ngritëm, si thuj, atë institut nga zerua, dhe unë kam pas nderin dhe kënaqësin të propozoj Agronin, i cili vazhdon të jetë detyrë, unë nuk jam më, se në zgjedhje fundit, Parlamenti i Gramoz Ruçi dhe i Spartak Bravës, të vetë në kandidatur që dogji nga ata që ishin, isha unë dhe unë djenë shumë krenarë që këta nuk votuan për mu. Me gjithë se ishte një ritual që, të më dhe në emërë të qoqatës, unë isha i propozuar për të vazhduar një mandat dytë.
Pra ka një një revazh, po besoj që ka një frikë shumë të madhe. Ka një tmerr nga pjesa tjetër nga zbardhja e krimeve të komunizmit. Mendoj që gjithë frika që këta kanë dhe që motivon dhe sulmin ndaj Tufës, por në sulm e ka qenë edhe institutin tjetër, thonë Genta Sule, po jo kaq hapur sa underground, dhe kosoi pak të vetë ata me që e kanë zgjedhur vetë. Edhe nuk e kanë aq sulmin, po gjithsesi të gjitha këto institucione që merren me zbardhjen e krimit komunist janë në fokus të propagandës komuniste, por edhe të një kërcënimi, kur del të kërcënon një antar i sigurisë në parlamentin e Shqipërisë, është një kërcënim serioz për jetën. Nuk është, unë mendoj, ne si shoqatë edhe shumë të përndjekur politikë në mënyrë duale, kemi dalë në krah të Agron Tufës edhe të atyre dhe sigurisht që do të vazhdojmë të mbështesim dhe besojmë se nuk mbështesim Tufën, mbështesim punën tonë, mbështesim... Me të drejtë? Jo, po, është edhe lidhur drejt për drejt me një nga të drejtë. Zbardhja, marrja vesh se çfarë është bërë me ne, çfarë është bërë me të parët tanë, është një e drejtë legjitime, hynore jona. Dhe besoj ato që goditet Tufa, goditin edhe ju. Sigurisht, është e njëjta gjë. Për fat të mirë, Tufa dhe shumica e atyre që punojnë atje janë edhe pjesa jonë, janë stres. Tufa ka qenë antari kryesor të kësaj shoqate para se të shkonte atje. Edhe është djali një të burgosur i politik, edhe vetë ka mbajtur një qëndrim të jashtëzakonshëm, edhe vetë ka vuajtur politikisht se ka qenë në moshë madhore në kohën e diktaturës komuniste, por unë mendoj që edhe nga përmasat intelektuale, si shkrimtar edhe si gazetar edhe si pedagog, Tufa është një nder që është atje dhe që është edhe përfaqësues. Thash që frika e këtyre është arkivat, ata kanë nxjerrë dokumenta shumë kompromentuese, si opinioni publik shqiptar nuk ka qenë i informuar dhe kanë sjellë tronditje jo vetëm tek pjesa e te pjesa e ndërmjetme, se unë nda kam ndarë shoqërinë shqiptare në komunizëm në tre pjesë. Në pjesën tonë të qendrestarëve, që i vunë gjoksin diktaturës dhe që morën dhe edhe koston e pasaj, në ata që ishin ndërmjet indiferentët, që as me ne, as me ata, dhe në pjesën e persekutorëve. Dhe zbardhja e krimeve të komunizmit, aq sa kanë mundur të bëjnë, zoti Tufa dhe instituti tipu edhe të tjerë, në mënyrë individuale, ka bërë që kjo shtresa e ndërmjetët të reflektoj fort, se nuk kishtë asë një dyani, unë e kam vërre edhe në emisionet e mija, kur ti unë zirë një të vërtet, dhe krimet e komunizmit janë aqë të pabesushme, që pos, do mënë, edhe kur zirë dokumenta dhe prova, prap duken si fantastiko shkencore, nuk i kalon mundja njerëzore ato krime dhe ato logik të këtyre, por edhe ndërmjet pjesës së komunizve shqiptarë, një pjesë ka filluar të distancohet, të paktën mendoj unë ajo pjesë që nuk ndihet drejt për drejt në konflikt interesi. Pra, babai apo mamaja apo vllai apo vet pjesëtar të familjes nuk ka qenë autor të drejt për drejt të krimeve të komunizmit. Dhe kjo pjesë ka filluar distancuar, pse do mbaj unë përgjegjësinë e këtyre kriminalëve kur unë nuk ndihem në këtë. Dhe kjo zbardhje, prandaj them që është suksesi aq sa kanë mundur i Agron Tufës dhe institutit dhe institucionet tjera që merren me zbardhjen e krimeve të komunizmit, që kanë gjallur alarmin edhe të merin edhe terrorin e palës tjetër e cila po reagon në mënirë krejtësisht jashtë logjikshme. Të duken po të shikosh reagimet e tyre në media, janë si shkrimet e zërit popullit të bashkimit 2025. Do të thënë e njëjta gjuhë, fashist, ballist, terrorist, do të thënë nuk kanë asnjë argument, kanë vetëm fjerë ashtu siç kanë bërë etrit atyre, apo dhe vetë ta për baballarët dhe për gjyshritarët. Zoti Qika, me qenë se jemi dhe në minutët e fundit të kësaj interviste, ishte kënaqësi që biseduam me ju, por të kjo godin ku ju vini çdo ditë, këtu ka qenë edhe godina e ish komitetit qendror dhe zyra personale e diktatorit Enver Hoxha, çfarë ndjesi e keni ju kur vini çdo ditë që hapni derën këtu për të shkuar në derën e shoqatës suaj, kur është edhe dera që ishte ajo derë ishte hapur deri dje nga diktatori dhe ka. Kjo është zgjedhur që në fillim është diskutuar gjatë, zgjedhur sigurisht. Sigurisht, unë jam profesionist në këtë punë, kam kaq kohë të merrem edhe nuk e kam aq emocionale. Domethënë, rëndësia ime e madhe është puna, por vëre e që të burgosur politik që vinë në zyrën e time, që nuk janë ditë për ditë si puna ime, se të bëhet rutinë pastaj. Sipas njoftimeve që kam unë nga këta ish-punonjës të vjetër, kjo ka qenë zyra e Gjilleshit, kjo pjesa që jemi ne këtu, fakt dhe kemi pas gjithë katin, dhe pastaj në vitin e kanë marrë, bile dhe tani jemi në përpjekje, kemi pas disa tentativa të qeverisë për të nxjerrë nga zyrat, po ka qenë rezistenca jone dhe revolta dhe përpjekje jone që jemi akoma në zyrat tona, për shkak të presionit nda qëndrimit tonë politike dhe aktualisht jemi në luftë me qeverinë për të ndajmarrë dhe këto zyra që kemi këtu,
Megjithatë, ndjesia është shumë atje. Ktu tani na ka ardhur edhe këto të vetingut të asaj dhe ka disa oficer të gardës që rinë jo për shkakun tonë, që rinë më bërë. Dhe kur futën të burgosë politikë dhe ata i thonë të kontrollojmë ku do shkoni, pastaj atje, vjejem i thonë si kur po vim prapë në Komitetin Qendror, si kur jemi, kryon një loj peshe të të bregërbërë, unë me ndoj që pesha është një, po themi një rjedhoj, e mos në shkimit të krimeve komunizmit Shqipërisë. Në qofë se do të ishim në shkuar, me dudu, përbalë kemi piramidën, si nuk ta po fillojnë të ndërtojnë prapë si muze, të bëjnë. Pra, nuk kemi në anën, po themi e monumenteve, e pjesës emocionale, ose pjesës simbolikës, në nuk kemi asë një zhvillim në Shqipërisë. Tirana nuk ka asë një memorial të t'i kushtohet të përdje kubrë. Ishim memorial i shumtuar që është bërë të shoqata, që unë kam edhe njërës të mi, faktikisht, është bërë në 94, nuk e di si është bërë, dhe tjetër nuk ka. Dua të atje që qytetet e tjera kanë më zhvillim. Një nga po themi objektiva e shoqatës është edhe simbolika e komunizmit, dhe kemi bërë një luftë shumë të ashpër në Tiranë, se me ardhjën e Rion Velis, këtu ndërtua një instalacion me 21 dhjetorin. Datindjen e Stalinit vendosur të ishte 21 dhjetori. Dhe me përpjekjen tonë të jashtëzakonshme, para 2 muaj Bashkia e Tiranës u detyrua ta prishi atë instalacionin, po them që se vim prapë te sa ka të tjerë të përpjekur politika, po sa reagon politika, të vetmit që reaguam dhe arritëm ta bëjmë ishim ne. Unë jam shumë i lumtur që pas 3 vjetësh, 2 vjetësh luftë që kemi bërë ne, ai instalacion është prishur dhe të paktën se ishte turpi i botës, që një vend që kërkon të bëhet antar i Bashkisë së Tiranës, antar i NATO, sigurisht, ka 21 dhjetorin në mes Tiranës. Bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës dhe me Shoqatën Drejtësi dhe Paqja, që është një organizatë të Kishës Katolike ndërkombëtare, ka një degë në Shkodër që drejtohet nga Imzot Masafra. Për herë të parë po ndërtohet në Shkodër dhe në datën 20 ne do të inaugurojmë një memorial ose një monument gigant kushtuar të përndjekurve politik të Shkodrës dhe disë Shqipërisë. Është një gjë e mrekullueshme, po themi një monument me të vërtet dinjitoz, unë gjej rastin të falenderoj kryetaren e Bashkisë Shkodrës, zonjën Voldan Ademi, e cila është njëra nga ne dhe ne jemi krenar që është njëra nga ne, Luigi Milën që drejton Fondacionin Drejtësi dhe Paqja, i mëzot Peshkopin e Shkodrës Masafrën, edhe disa donatorë të huaj, kryesisht Gjerman, të cilët kanë bërë të mundur. Ne kemi organizuar në këtë kuadër të ashtu një lloj demonstrimi që e quajmë ditë të qendresës. Pra do jemi në Shkodër në datën 20 në orën 6 për të përuar të. Në datën 20 do të jemi në Spaq se është revolta e Spaqit dhe datën 21 në Qafë Bari për të kujtuar 35 vjetorin e revoltës së Qafë Bari. Në rastin ndoshta kjo intervistë transmetohet dhe më parë do bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, qoftë në Amerikë, qoftë në Shqipëri, kudo që e shohin televizionin tuaj. Sidomos atyre që kanë qenë në Qafë Bari apo në Spaq apo që janë të përndjekur politik apo që kanë pas familjarë dhe tyre edhe po dhe të tjerët që nuk i kemi pasur, të bëhemi pjesë e ditës kujtesës, jo vetëm për të respektuar të parët tanë, atë nderë që natale atë duke vënë gjokse, duke uvrarë, duke lënë eshtrat e tyre në luftën kundër të keqes më të madhe të këtë vëndi, por edhe për të thonë këtyre të tjerëve që ne jemi këtu, jemi dhe do të jemi këtu den babaden. Është shumë e rëndësishme. Dhe ajo që e thash pak fillim dhe duhet ta këmbull në fund, ajo që ne këmbullim, unë këmbull, është jo vuajtja, po qendresa. Vuajtja ishte pasojë e qendresës tonë dhe ne duhet të respektohemi, duhet të nderohemi nga pjesa tjetër e shqiptarëve dhe e miqve tanë në botë, jo për vuajtjen, aq sa për qendresën. Ne ishim qendrestarët. Nuk diej ku do kishte shkuar diktatura komuniste, po të mos i kishim në gjoksi ne, kryesisht të parët tanë të cilët lanë edhe kokat, lanë edhe shkatruan jetën e tyre, për idearin e lirisë, demokracisë dhe mirë gjitha të Shqipërisë. Teleshikues të nderuar, si që u thomë dhe në fillim, ishim me kryetarin e shoqatës antikomuniste të përfundjekëve politikë këtu në Tiranë, zotin Nedim Qika, gazetar, i njohur këtu në Tiranë, në një bisedë të cilën ja kushtua me shoqatës të tyre dhe aktivitetit dhe veprimtarisë, si dhe problemeve dhe çështjeve që kanë ata, që u kanë dalur gjatë kësaj kohë dhe se si e kanë përballuar deri tani mbajtjen e kësaj shoqate dhe aktivitetin e kësaj shoqate për të nxjerrë të vërtetën në dritë dhe për të përballuar edhe atë luftën që po bëhet, siç tha dhe zoti Qika, ndërmjet dy palëve, palës e cila ishte viktima edhe palës tjetër e cila ishte viktimi persekutori ose ai që e viktimizoi.
Për televizionin Alp TV USA, Behir Sina.